Faleminderit kryetare. Së pari, unë do doja të bëja një sqarim që praktika parlamentare dhe gjithë procesi parlamentar që merë në shqyrtim çështje që lidhen me mocione për papajtueshmërinë e mandatit të deputetit, janë tërsisht çështje që lidhen me procedura kushtetuese parlamentare. Nuk janë çështje për të cilat ne mund të bëjmë diskutime politike, sepse po kështu thot dhe dispozita kushtetuese. Pra nuk bëhen debate politike, këto janë çështje tërsisht procedurale kushtetuese. Dhe do doja që të zbatonim pikërisht këtë parashikim që ka kushtetuta. Në rastin tjetër, sa i takon vonesës, edhe diskutimit që bëhet që kuvendi nuk është duke vepruar në zbatim të vendimeve gjykatës kushtetuese, do duhet jetë e qartë për publikun radh parë dhe për çdo të interesuar që sipas rregullores së kuvendit, vendimet e gjykatës kushtetuese merren në shqyrtim nga Këshilli për legjislacionin, i cili ka zgjeruar një proces të tërë kushtetues për të sqaruar çështjen lidhje me mënyrën e zbatimit të vendimeve përkatëse në fjalë. Janë dy vendime të gjykatës kushtetuese. Është marrë dhe ekspert për të sqaruar disa çështje, të cilat ngriheshin si pikpyetje nga vetë arsyetimet e të dyja gjykatave të dyja vendimeve të gjykatës kushtetuese. Pyetjet janë bërë nga gjitha palët, si nga majoranca, si nga opozita. Në përgjigje të atyre pyetjeve, në përgjigje të shqyrtimit në Këshillin e Legjislacionit, është vendosur që sipas raportit të majorancës, është drejt ka dy raporte, që çështja të shkojë dhe të diskutohet në Këshillin e Mandateve, pra këtu për efekt të procedurave që parashikon vetë rregulloria e kuvendit. Dhe vonesa në shqyrtimin e çështjes nga Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetet nuk duhet kërkohet nga majoranca, sepse vetë në këtë kuvend për mbi 6 muaj nuk janë realizuar shumë procese tjera për efekt të bllokimit të seancës parlamentare, të seancave të komisioneve, dhe në këto kushte përgjegjësinë mos e çoni tek majoranca, ju si ndërpreva kur folët, por shiheni edhe tek vonesat që keni bërë. Ne një komision të reformës zgjedhore nuk kemi arritur dot ta bëjmë në këtë sallë ku jemi, sepse ka pasur bllokime të uljeve. Sigurisht, po jo këto çështje, të cilat janë procese thërsisht kushtetuese dhe parlamentare. Ju lutam. Tani mendimet nuk kemi se a imponojmë njëri tjetrit. Atëherë, nuk po ju bën njëri përgjegjës, thjesht po reagojmë ndaj faktit të vonesës. Vonesën tuaj mos ja ngjishni majorancës, sepse vonesa ka ardhur nga mos funksionimi i mbledhjeve normale një proces kushtetues parlamentar. Dhe jemi sot këtu. Tani ju dhe mos më bën një zhurmusin se se cili ka kone vetë kur fletë. Atër, Këshilli për legjislacionin në raportin e vetë, si opinion drejtuar kryetarës së kuvendit, raporti i majorancës ka kërkuar që në bazë nënës 78.2 e kushtetutës, si pas cilës në ledjet e deputetve që mbahen pa u thirur si pas regulores nuk si edhin as një pasoj, ka sugjeruar që çështja të trajtohet nga Këshilli mandateve dhe regulores dhe imunitetit për efekt të vlefshmërisë të një procedure. Pra për të kaluar një hallë procedurale para se të vendosë ai që është organi kompetent për shqyrtimin e këtyre rasteve, që është seanca plenare. Pra do duhet të ketë një proces nga aja tek zhëja, për sa kohë kjo është procedura parlamentare e parashikuar në kushtetut edhe në rregulloren e kuvendit. Dhe po në opinionin e Këshillit për legjislacion citohet se nëse procedohet me dërgimin e kërkesës për mocion drejt për drejt në seancë plenare, pa respektuar kërkesat e rregullore të kuvendit, veçanërisht ato të nenit 13 dhe nenit 191, pasjell si pasojë që mbledhja e kuvendit që do duhet të vendosë për dërgimin e çështjes së papajtueshmërisë në ushtrimin e funksioneve nga deputetja Gjaçka në gjykatën kushtetuese, siç kërkohet nga përfaqësuesit e pakicës në raportin e tyre, të mos sjell asnjë pasojë. Për këtë arsye, Këshilli për legjislacionin ka dhënë vendimin që çështja të shqyrtohet nga Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetet sipas parashikimeve të rregullores së kuvendit. Ky ka qenë opinioni i raportit majorancës në Këshillin për legjislacion. Ka dhe një koment tjetër, i cili nuk është pjesë e vendimarrjes së këtij Këshilli,
flet për legjitimimin e 1/5 deputetëve për të vënë lëvizje gjykatën kushtetuese për çështjen që lidhen me papajtueshmëritë në ushtrimin e funksioneve të deputetëve, e drejtë e parashikuar shprehimisht në nenin 131.1e dhe 134.1c të kushtetutës në nenit 60.6 të ligjit organik të gjykatës kushtetuese, e cila, si pas ekspertit të marrë në këshillin e legjislacionit, ka mbetur pa veprime, pa fuqi, si pasoj e vendimarjes së gjykatës kushtetute për rastin konkret. Tani, në lidhje me shqyrtimin që bëhet në këshillin e mandatet, pra në lidhje me këtë shqyrtim, në fakt, pa dashur të përsërisim gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese në vite, unë do të bëja një përmbledhje, duke pasur në konsiderat faktin që jemi para një procesi parlamentar kushtetues dhe procedural. Nga viti 2016 deri më sot, sipas jurisprudencës gjykatës kushtetuese, kemi këto konkluzione. Kushtetuta ka dy raste të papajtueshmërisë vendimtarisë së deputetit, ajo që parashikohet në pikën 2 të nenit 70 dhe ajo që parashikohet në pikën 3 të nenit 70. Kuvendi është organi që shqyrton kërkesat që paraqiten për papajtueshmërinë e mandatit deputetëve. Në rastin e pikës 2 të nenit 70 të kushtetutës, kjo papajtueshmëri vlerësohet nga vetë kuvendi, si nga ana formale, ashtu dhe për bazueshmërinë në themel. Në rastin e pikës 3 të nenit 70 të kushtetutës, kuvendi vlerëson vetëm anën formale të kërkesës dhe vendos ta dërgojë çështjen në gjykatën kushtetuese. Kërkesa në rastin e pikës 3 të nenit 70 nuk i nënshtrohet asnjë debati parlamentar. Gjykata kushtetuese vlerëson vetëm rastet e parashikuara nga pika 3 e nenit 70 të kushtetutës. Kjo është përmbledhja nga jurisprudenca e gjykatës kushtetuese marrë në konsiderat në shqyrtimin e mëparshëm para se të vendoste gjykata kushtetuese për rastin konkret. Ndërkohë, ju kujtoj se për të ndjekur trendin e jurisprudencës kushtetuese sa i përket subjekteve që legjitimohen, kuvendi po në vitin 2016 miratoi dhe ligjin 99/2016. Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 85/77, datë 10/2/2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese kundër të tjera, nenin 57, duke ndryshuar tërësisht nenin 66, përcaktoi se për shqyrtimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e funksioneve të deputetëve, gjykata kushtetuese vjet në lëvizje me kërkesë të kuvendit ose 1/5 deputetëve. Në këtë rast, me këtë ndryshim, kuvendi duke ruajtur leximin e tij të kushtetutës, shtoi një tjetër subjekt kërkues për këtë çështje që mund të vinte në lëvizje gjykimin kushtetues. Më tej kuvendi me vendimin 85/2019 shtoi nenin 190 fraksion 1 në rregulloren e kuvendit, dispozitë e cila parashikon rolin e këshillit të mandatit në vlerësimin prima facie të këtyre kërkesave, dhe ku parashikon në mënyrë të posaçme se kriteret kushtetuese që parashikohen pikën 3 të nenit 70 për të vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese shihen në formën prima facie nga ky këshill, si dhe disa elemente të tjerë të formës, siç janë numri i atyre që firmosin, nëse kërkesa është depozituar me shkresa apo jo. Vlerësimi meritës çështjes nëse me veprimet e tij deputeti ka shkelur pikën 3 të nenit 70 të kushtetutës me pasoj konstatimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit është një çështje që i përket gjykatës kushtetuese. Qëllimi i këtij parashikimi që u fut në rregulloren e kuvendit ishte që të përputhte rregulloren me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese. Pra nisur nga formulimi kushtetues i nenit 70 të kushtetutës, nga evoluimi i jurisprudencës gjykatës kushtetuese, si dhe nga ndryshimet ligjore dhe të rregulloreve të kuvendit, duhet theksuar se investimi i kuvendit për të dërguar një çështje në gjykatën kushtetuese që përfshihet brenda fushë veprimit të nenit 70.2 të kushtetutës, por që gjykata kushtetuese nuk ishte pranuar që ta shqyrtonte, flitet për vendimin e kolegjit numër 32/2016 gjykatës kushtetuese dhe vendimit gjykatës kushtetuese numër 72/2016, nuk dukej më e arsyeshme. Pra në këtë kontekst, kuvendi do duhej që të vlerësonte vetë këto kërkesa sipas konkluzioneve që kishte dhënë gjykata kushtetuese. Kjo ka qenë dhe arsyeja vendimarrjes kuvendit në vendimet 83/2022 dhe vendimin 84/2022, vendime këto që janë shfuqizuar tashmë me vendimet e gjykatës, me vendimin e gjykatës kushtetuese për cilin ky kuvend ka marrë masa për zbatimin e tij që nga praktika në këshillin e legjislacionit e deri sot këtu ku jemi. Thënë këtë, ne sot jemi para rastit kur kemi dy vendime të gjykatës kushtetuese, njëri në fakt ka disponuar, sepse vendimi tjetër ka të bëjë me pushimin e çështjes, pra është një vendim për një konflikt kompetence 1/10 të deputetëve, lidhje me vendimet të kuvendit për të mos e dërguar çështjen në gjykatë kushtetuese, atje ka vetëm një konstatim të konfliktit për kompetencë 1/10 të deputetëve me
kuvendin, se nuk kam çfarë emri ti vot tjetër, dhe ka qenë një kërkesë 1/5 të deputetëve sipas nenit 131-134 të kushtetutës dhe 66 të ligjit organik të gjykatës kusht për organizimin e gjykatës kushtetuese, kërkesë e cila edhe pse është shqyrtuar në themel, në fund është vendosur pushimi i asaj kërkese. Tani duke ju referuar arsyetimit të gjykatës kushtetuese, opinionit të këshillit të legjislacionit dhe faktit ku ne jemi sot referuar dhe akteve, ne sot do duhet të bënim një vlerësim të aspekteve formale të mocionit, pra një vështrim me sy të parë, pa i hyrë substancës. Dhe thënë këtë, ky këshill e ka bërë një vlerësim të tillë, këtu bie dakord me zotin Bardhi që ne kemi bërë një vlerësim, do duhet thjesht të updatojmë këtë lloj vlerësimi me gjetjet e vendimeve të gjykatës kushtetuese, të bëjmë raportet përkatëse duke ju referuar neneve të kushtetutës, vendimit të gjykatës kushtetuese dhe rregullores së kuvendit, dhe përfundimisht duhet ta dërgojmë çështja në seancë plenare për të vendosur sipas nenit 70 për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Ky ishte pak a shumë diskutimi që ka të bëj me anën procedurale kushtetuese, pa bërë diskutimet politike, sepse ato, si që thash, ne i ndalon kushtetuta t'i bëjmë në këtë proces. Jo se ndoshta s'do donim t'i bënim si kolegët e opozitës, por kjo është natyra e shqyrtimit të këtyre çështjeve. Kështu unë do të propozoja që thën këtë, ne të përgatisim raportet dhe të ecim përpara me seancën e radhës. Zoti Saliani. Po, faleminderit. Tani të flasim për kushtetut, kolegët që kemi përballë dhe që ja u ka marrë gjykata kushtetuese dhe ja u ka hedhur në kosh vendimarrjen, duke e shfuqizuar vendimin e këtij Këshilli për rregulloren e mandatet dhe imunitetit, numër 84, datë 17/11/2022, dhe që gjykata kushtetuese vlerëson se në rastin konkret ku vendi duhet kishte pranuar mocionin e kërkuesit, mocionin ton, dhe jo ta bllokonte, është pak e tepërt. Po që ta kuptoj njerëzit, mendoj unë, se çfarë ka ndodhur është kjo. Ju e keni mbajtur peng kur ne ishim këtu, në këtë mandat, për muaj me radhë shqyrtimin e kërkesës. E keni shtyrë dhe e keni shtyrë, vetëm për të bërë atë që keni zanat të bëni. Këtu nuk janë gjithë barabartë para ligjit. Këtu, kush është përfaqësuesi i Partisë Socialiste, është mi barabartë se të tjerët para ligjit. Dhe thelbi kësaj është grua shteti, se nuk është grua shtetit vetëm me armë, është edhe brenda institucioneve. Ja u ka thënë kryetaria e gjykatës kushtetuese që nuk besoj se keni në një qëndrim që është pro opozitës. Edhe e keni bërë aq balt sa dhe kryetaria e gjykatës kushtetuese, institucionet të reja që dihet se ku e kanë afiliacionin, ju thot që është e pa imagjinueshme dhe e pa mendueshme që kuvendi apo çdo institucion të gjykojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Dhe tani vim të një gjë që është thelbësore për te teknikaliteteve ligjore që nëse doni ja u lexojmë edhe ne se çfarë thot vendimi i gjykatës kushtetuese. Po ka sens tani, a duket që tallemi ne mbaroi mandate. Ndërkohë që ne ju në këtë rast, po këshilli mandateve me përfaqësuesit e Partisë Socialiste, e sorollati dhe e solli rrotull duke shkelur dhe kushtetutën sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, jo sipas nesh, do ta çojmë ne këtë raportin në seancë. Pasaj ku vendi do t'ia çojë gjykatës kushtetuese, erdhën zgjedhjet mbaroi mandate. Çfarë efekt ka ligji këtu? Pra praktikisht është rasti disat që Partia Socialiste në këtë këshill, si dhe me institucionet e tjera, bëhet mburoje pa ligjshmërisë dhe i trajton deputetët e vet, funksionarët e vet, ministrat e vet, sikur të jenë jo të barabartë para ligjit, po të paprekshëm nga ligji. E keni vendosur të standard duke mbrojtur vendimin, duke mos pranuar vendimin e asaj kohe të gjykatës të prokurorisë krimeve të rënda për ish ministrin tuaj, e vazhdoni tani për një ish ministrin tuaj dhe ndërkohë propagandoni nga mëngjesi në darkë që ju jeni njerëzit që zbatoni vendimet e gjykatave, që ju jeni partia që po jepni bonus e drejtësisë, ndërkohë që në të vërtetë ju jeni partia që po bëni blokadë diku duke e përdorur drejtësinë, diku duke përdorur institucionet tjera,
për të treguar qartësisht që në këtë vend nuk ka barazi para ligjit. Ky është thelbi i këtij diskutimit. Do ta miratojmë raportin, do e miratoni dhe ju tani se s'keni ç'bëni, ndërkohë mandati ka përfunduar dhe drejtësi nuk ka. Faleminderit. Zoti Çuçi. Faleminderit zonja kryetare. Tani besoj sot është e qartë për çfarë mbledhur. Jemi mbledhur për një çështje procedurale për çështjen e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Në respekt edhe në transparencë plot me publikun edhe me ata që na ndjekin, unë do të lexoj ty çfarë thot vendimi i gjykatës kushtetuese. Se njerëzit mendojnë që këtu ka një konspiracion të madh, që këtu fshihet në një gjë e madhe që ne zvarrisme këtë. Tani vendimi dispozitivi i gjykatës kushtetuese. Pika parë, pranimi i kërkesës. Pika dytë, zgjidhjen ta gjejë gjykata kushtetuese pra. Po mirë pa të atyre që kanë bërë kërkesën pra për ju. Pranimi i kërkesës tuaj. Po pra, po në rregull. Po e lexoj vendimin. Janë zgjidhjen e konfliktit / mosmarrveshjes kompetencës ndërmjet Kuvendit të Shqipërisë dhe subjektit kushtetues në konflikt, jo më pak se 10 deputetëve. 3. Shfuqizimin, pra ky është mekanizmi që e ka zgjidhur. Shfuqizimin e vendimeve 83, që është vendimi për mosmiratimin e raportit pakicës parlamentare, pra që është bërë ajo, një minutë, dhe shfuqizimin numër e vendimit numër 84, që është për miratimin e raportit që ka bërë. Si të dyja si të papajtueshme thot me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ky vend, po le ta mbarojmë, se të jemi transparent të kuptojnë edhe njerëzit çfarë po flasim. Ky vendim është përfundimtar dhe hyn fuqi ditën e botimit fletor zyrtar. Shumë bukur. Çfarë nuk kemi zbatuar ne deri më sot? A ekzistojnë fuqi këto vendime? Jo. Nuk janë fuqi. Pra, më falë për një minutë. Një minutë se na le ta bëjmë debatin e juristët. Tani, e the ti se thash unë. Tani, debati vjen, se pra ky është vendimi, se çfarë nuk ka zbatuar ke ky vendim kuvendi, hajde gjeni ju. Tani, debati juridik lind pikërisht në pikën ku thuhet, po s'ja na qëtjeshe, po për këtë po të them, në pikën ku thuhet që pjesë e vendimit të gjykatës kushtetuese apo jurisprudencë e gjykatës kushtetuese janë dhe pjesët arsyetuese, gjisht narrativa. Dhe këtu përfshihet e gjithë narrativa që ka dhënë shumica mbi cilën është bazuar ky vendim dhe mendimet e pakicës që ka pasur po gjykata kushtetuese. Dhe këtu sot në ndodhim në konflikt hapur të vetë arsyetimit kushtetues. Ku një pal ose disa gjyqtar ngrejnë pretendimin dhe thonë që kuvendi, deputeti, është i detyruar të votojë siç të mund. Dhe këtë gjë nuk e thot kushtetuta, në asnjë pikë. A, po, e thot në pikën ku ngre komisionet vetimore. Aty është detyrues. E vetmja pikë ku kushtetuta thot që kuvendi duhet votoj në një mënyrë të saktuar, është kur flitet për kontrolin parlamentar në përmjet komisioneve hetimore. Përdor shprejen e detyruar. Në të gjithë vendimarën e ti është sovran kuvendi. Por, disa gjyqtarë kanë arsyetuar që 1/10 mendon që duhet të çojë një çështje në gjykatë kushtetuese dhe qënë ka detyruar çdo deputeti kuvendit që është sovran të votoj si pas 1/10. Dhe po këto gjyqtarë i kanë mohuar të drejtën e drejtë për drejtë kushtetuese që ka si valvul pikërisht me që kuvendi nuk mund të miratoj të drejtën apo kërkesën një 1/10 deputete, i ka mohuar të drejtën 1/5 deputete për shkuar dhe për ta kërkuar këtë çështje direkt në gjykatë kushtetuese. Pra po këto gjyqtarë ja kanë mohuar këtë drejtë. Dhe nga ana tjetër kemi disa
gjyqtar që thonë pikërisht këtë gjë, që nuk është detyruese. Nuk është detyruese kërkesa e 1/10 deputetëve për të kërkuar mocion dhe për të çuar çështën gjykatë kushtetuese. Nuk e detyron kuvendin të marrë vendimin në një formë caktuar siç e mendojnë ata. Kështu që duke qenë që ne jemi në një vakum për të marrë një vendim për këtë çështje, sepse vakumin e ka kërkuar po është drejtë ka kërkuar gjykata kushtetuese, duke shfuqizuar vendimet që janë marrë në kuvend për të dy raportet. Ky është vakum. Pra, kuvendi nuk ka një vendimmarrje sot në lidhje me kërkesën që ka bërë 1/10 deputetëve për këtë çështje. Pra këtu po, këtë e ka kriju, këtë vakum e ka kriju gjykata kushtetuese. Por duke qenë që ka vetë konflikt gjykata kushtetuese dhe aq më tepër dhe këtu jemi në kuvendin e Shqipërisë, është organi më sovran, është organi që zgjidhet drejt për drejt, edhe që delegohet sovraniteti i popullit drejt për drejt tek ky organ. Unë prap kam një pyetje për ata. Pse ja mohoni ju të drejtën e 1/5 deputetëve për të shkuar dhe për të kërkuar drejt për drejt gjykatë kushtetuese çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës? Pse? Pse nuk ja jepni? Pse bëni akrobaci duke na futur në diskutime juridike që i kundërshtoni brenda trupës tuaj me arsyetime të ndryshme, kur ju keni një instrument të cilën për hir të vërtetës opozita e ka shfrytzuar dhe e ka çuar drejt për drejt gjykatë kushtetuese këtë çështje? Për shqyrtim. Pra, këtu jemi në çështje procedurale. Dhe duke qenë zonja kryetare që ndodhemi në këtë moment procedural, pra duke qenë që ne sot vërtet kemi një vakum për të shprehur për kërkesën e 1/10 të deputetëve në lidhje me çështjet e caktuar, pa diskutim që ne duhet t'ia çojmë seancës plenare për të shprehur në lidhje me kërkesën që ka bërë 1/10 e deputetëve për një çështje të caktuar rasti konkret për mocionin dhe për mandatin e zotit Marzhaçit. Faleminderit. Faleminderit, po zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare. Në fakt unë të jemi sinqert nuk e kuptova parashtrimin e kolegut Çupçi. E para nuk ka asnjë vakum. Ajo që ka thënë gjykata kushtetuese është që ju keni shkelur kushtetutën duke refuzuar mocionin e 1/10 të deputetëve për të përcjellë për shqyrtim kërkesën në gjykatën kushtetuese. Pa diskutim që kuvendi është organ sovran, i zgjedhur drejt për drejt nga populli, por kuvendi nuk është mbi kushtetutën. Dhe kuvendi në vendimarrjet e tij kontrollohet sa i takon përputhshmërisë me këtë dokument nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Nëse ju më pas gjykoni që shteti shqiptar do duhet kaloj në standardin që kuvendi është mbi gjithçka dhe nuk i nështrohet kontrollit nga gjykata kushtetuese, këtu pastaj është kthimi në 35 vite përpara. Po atë kohë e kemi lënë, unë mendoj gjithë bashkë, po me sa po shikoj ka disa që janë nostalgjik të asaj periudhe, kam gjyku që e kemi lënë mbrapa. E dyta, nuk ka çfarë shqyrtimit mocionit të bëj më as këshilli, as kuvendi. E kemi shqyrtuar në njëherë mocionin, tani kemi vetëm një detyrim të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe nuk është as pak e vërtet që ky vendim krijon vakum, ky vendim na ka thënë gjithve ne që do duhet miratoni raportin e pakicës, që sugjeronte, ja do ta them unë, që sugjeronte që ky kuvend, një lloj siç është mekanizmi për ngritjen e komisioneve hetimore, që nuk varet nga vullneti juaj, por është automatik me kërkesën e 1/4 së deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, edhe shqyrtimi i kësaj çështje, se ne nuk heqim apo japim mandate. Shqyrtimi i kësaj çështje nga gjykata kushtetuese është automatik nëse e kërkon kryetari kuvendit ose 1/10 e
deputetëve të Kuvendit Shqipërisë dhe kushtetutë bërësi që në atë kohë ka vendosur një rregull që gjykata kushtetuese dhe nuk e ka thënë kësaj herë gjykata kushtetuese me rastin e Olta Gjaçkës. Ka të paktën dy vendime të gjykatës kushtetuese të Republikës Shqipërisë që kanë konfirmuar eksaktësisht të njëjtën gjë, që gjykata kushtetuese të vihet në lëvizje në një rast të tillë, do duhet patjetër të ketë një vendim kuvendi. Dhe në këtë rast, nëse ju s'keni asgjë për të fshehur, kolegja juaj nuk ka asnjë gjë për të fshehur, çështja shkon siç do shkojë, sepse kështu ka urdhëruar gjykata kushtetuese për t'u analizuar në themel në gjykatën kushtetuese dhe këto do andajnë antarët të gjykatës kushtetuese, është apo nuk është në papajtueshmëri me ushtrimin e mandatit, ashtu siç opozita ka ngritur në mocionin e 1/10. Pa dyshim që ju keni tentuar gjerm sot ta bllokoni këtë gjë, nuk është se jeni penguar ju nga protesta jonë, se ju e fusë që në rendite ndalonin protestën e, pa me rak. Po ju as keni tentu me fut në rendite, as keni pas ndërmënd me fut në rendite, e keni vonu 2 vite, e tani vini dhe në thoni, pra ju miratoni ligjin për portin e Durrësit, që falë pron publike, miratoni buxhetin që jep 500 milion euro për koncesionet. Nuk ju pengon opozita dhe protesta opozitës. Për të zbatu një vendim gjykate kushtetuse, ju përsa pengu protesta opozitës. Se fusë që në rendite, bënin mbledhje si që kini bërë mbledhje e si ju ka pengu askush, e hidhnit votim dhe votonit si i keni vota. Pra nuk pengojmë ne se nuk kërkon shumë i cilësuar kjo çështje. Që kështu këtë prallën e pengesës opozitës, mbajni për vete, mos ja shisni shqiptarët, shqiptarët janë padyshim shumë herë më të mençur se sa që mendoni ju. Ju keni pas një vullnet siç po e tregojnë tani. Tani unë nuk besoj që ti koleg nuk di me lexu vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra ta bëjmë siç e bëm kështu, siç e bëm kështu të legjislacionit, që morëm një ekspert, ti zonja kryetare, se ti kujdesesh edhe për lekët e kuvendit. Morëm një ekspert, paguam një ekspert. Paguam një ekspert që të na lexonte 3 paragraf vendimit të gjykatës kushtetuese. Pra ishte një taktikë e qartë, me gjithë respektin që kam unë për profesorin që erdhi, nuk tha asgjë që ne se dinim, tha atë që i kishim thënë ne në fakt, që jeni për detyrë, keni për detyrë ta çoni në gjykatën kushtetuese. Këto ka thënë eksperti, sepse këto thot vendimi gjykatës kushtetuese, këto thot kushtetuta, të thotë jurisprudenca ndër vite gjykatës kushtetuese. Po ju e kishit si taktik që t'i japim dhe ja 2 muaj kohë ekspertit, ta vonojmë edhe 2 muaj, pastaj morët pushimet, pastaj se thotë kryetarja ishit ju në protestë shtator, pse futët shtator ju? Kush ju pengoi ju? S'ishim protestë, ishim kuvend. Pra ju keni edhe tani thoni ka boshllëk se është një procedurë, se kjo pika se një e pesta, nuk jemi këtu për një të pestën. Këtu jemi nuk jemi për vendimin. Tu nuk jemi për vendimin numër 2 të gjykatës kushtetuese. Jemi për vendimin numër 1 të gjykatës kushtetuese. Se për këtë na ka sjell Këshilli i Legjislacionit. Ju, domethënë, 5 qajuj, se 5 qajon do duhet kishim shku direkt në seancë. Po, do duhet kishim shku jo. Unë ja ku e kam rendin e ditës së nderuar kolege, ma ka sjell kryetaria kuvendit me urdhër. Jo, unë po them për çka ka marrë mbledhje sot. Mbledhje për dyshin bëjmë një herë tjetër. Për sot ka një urdhër kryetari Lidina Nikolla, më ka sjellë urdhrin rendin e ditës dhe thotë do zbatojmë vendimin numër 1. Vendimi numër 1 thotë në thel këtë gjë. Këtë thotë. Eksaktësisht thotë këtë. S'ka pas një të pesta në atë rast koleg se janë çështje që i kam ndjekun. Po e ka thënë atë sepse e ndjen që ju nuk doni që të zbatoni kushtetutën ku bëhet fjalë për deputetë tuaj. Ndërsa standardi jonë është kushdo qoftë, në qoftë se keni rast gjashëm nga deputetë opozitës, ta shqyrtoj gjykata kushtetuese. Nuk e kontrollon opozita gjykatën kushtetuese. E tha dhe pak kolegu Saljanis. Keni ju asnjë arsye për të trëmë me çur rastin gjykatë kushtetuese. Nuk e kontrollojmë ne gjykatën kushtetuese. Përkundër, ne kemi shumë kritika në raport me anëtar caktuar gjykatës kushtetuese. Mirë po, në një shtet ligjor nuk ka rrugë tjetër ku opozita çoj këtë kërkesë sipas kushtetutës. Duam s'duam ne, i besojmë apo jo ne
këti institucioni e vetëm ja rrugë institucionale kushtetuse është çështja të shoj gjykatën kushtetuese. Ju kur ju duhet gjykata kushtetuese do të rrov gjykata kushtetuese. Sot që ka dhënë këtë vendimin që në pamje të parë godet deputetën tuaj ish ministren e jashtme Olta Gjaçka, thoni shikose gjykata kushtetuese i është imponu deputetëve të kuvendit, po ne jemi sovranë dhe nuk mund na imponohet gjykata kushtetuese, po më po vendimet e gjykatës kushtetuese sipas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë i imponohen cilido prej nesh. Cili do prej nesh i imponohet. Arsyetimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese ka forcë të barabart me kushtetutën dhe me ligjin dhe jeni të detyruar të zbatoni jo thjesht dispozitivin e vendimit të gjykatës kushtetuese, por dhe arsyetimin ka forcën e ligjit, ka forcë të barabart me dispozitat kushtetuese. Dhe në këtë rast është shumë e qartë, raportin nuk kemi nevojë zonja Bushka marim kohë me shkruajt prap raport. E keni raportin e opozitës, ju detyron gjykata kushtetuese ta votoni. Prandaj zonja kryetare për mos e zgjat po e bëtë në rregull dhe zgjaskeni kot diskutimin. Po se that ka boshllëk e futët kritikut gjykatën kushtetuese në ka një vendim ku gjykata kushtetuese nëse ka një vendim ku gjykata kushtetuese ka ruajtur koherencën në vendimarrjen e veta, se këtë kohë ka filluar ka ca vendime që po prish traditën dhe koherencën, por në këtë rast ka dy vendime, Rakip Suli dhe Valentina Leskaj. Hapni lexoni, ka thënë identik të njëjtën gjë. Dhe në këtë rast ka ruajtur të njëjtën traditë, të njëjtën koherencë të vendimarrjeve të mëparshme. Prandaj zonja kryetare, Këshilli nuk ka se ne nuk shqyrtojmë mocionin e 110, se kemi shqyrtuar një herë. Këshilli zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese. Ka pas dy raporte, njëri për raporteve, ai i anës tuaj është gjetur antikushtetues. Ai opozitës, siç ndodh gjithmonë, është gjetur se ne kushtetutën kemi. Ju keni urdhrat politik, ne kemi kushtetutën. Raporti jon është gjetur në përputhje me kushtetutën, ai raporti për cilët për votim seancës në zbatim të vendimit nr. 1/2023 gjykatës kushtetuese, ta votojmë gjithë me konsensus dërgimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese, e zvaritët, po siç ju kishim thënë, nuk e ndaloni dot, edhe në kuadër të kësaj traditës konsensuale, gjithëpërfshirëse, marrëveshje, ca thon pazar, se nga që i bëjmë vetë. Pra, ka gjithë këtë frym që kemi ngritur, me 120, 130, 140, shpresoj të votojnë gjithë, t'ja çojmë çështjen dhe ta shqyrtojnë antarët e gjykatës kushtetuese. E sigurt është që kush ka grabitur 11.000 metër katror pronë publike me letrat falsifikuara në break debt, po pse më e menshme se sa ju të pesë të Olta Gjaçka? Po që si ta lejmë, Pse mos i merte bashorti i kryetares, bashkëshorti i kolegës, gruaja jote, gruaja ti, i meshit ju nga 11 metër, se çka ka kjo më shumë sa ju? Asnjë ishte bashkëpunëtore më e ngushtë sa ju Edi Ramës, po nuk është standard ky. Po s'na rezulton se po ta dinim duhet ti çojmë ne këta. Kam besuar gjithmonë në fakt që ajo çfarë duhet të dallojë të paktën dy këshilla të kuvendit, Këshillin për rregullore mandatet dhe imunitetet dhe Këshillin për legjislacionin është profesionalizmi, kështu që diskutimet do duhet të ishin teknike dhe të bazuara në dokumenta të gjykatës, në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe në rregullore. Në Këshillin e legjislacionit sidoqoftë ja kemi arritur ta bëjmë këtë lloj diskutimi, kështu që do t'i ftoja kolegët që ta linin me një retorikën sepse këtu jemi ftuar si deputet patjetër, po si deputet që kemi përgatitje juridike. Kështu që do kisha dashur që debati të ishte mirëfilli juridik dhe të ishte mirëfilli midis profesionistësh. Tani nuk na detyron asgjë në fakt që të bijem dakord për mënyrën se si lexoni ju dhe si lexojmë ne vendimet e gjykatës kushtetuese. Kjo ka ndodhur këtu e 30 ditë më gjatë, do doj kohë të ndodhi. Aq më tepër kur ka vendime që janë të diskutueshme në mënyrën se si janë arsyetuar dhe si kanë disponuar. Dhe vendimi nr. 1 i gjykatës kushtetuese i vitit 2023, i cili në fakt është marrë në shqyrtim e Këshillit të Legjislacionit në kohë reale, sepse duhet të dim që vendimet e gjykatës kushtetuese hyn në fuqi ditën e publikimit të tyre në fletoren zyrtare.
Dhe afati i zakonshëm hyrjes i votimit të tyre në fletorën zyrtare është 15 ditë nga dita e depozitimit të vendimit në qendrën e publikimeve zyrtare. Përveç rasteve kur gjykata orienton hyrje në fuqi me një herë të vendimit të saj duke shpallur këtë që në momentin që shqipton vendimin. Në rastin konkret, ne kemi pritur këtë afat dhe kemi pritur, kemi qenë brenda afatit 30 ditor të votimit të vendimeve, të këtij vendimi, disa vendimeve tjera në fletorën zyrtare, kur me kërkesë të kryetarës së kuvendit është mbledhur Këshilli i stacionit. E kemi debatuar këtë çështje edhe atëherë, është koha për ta rikthyer meqense akuzohemi në mënyrë të vijuar që kemi shkelur afatet. Nuk kemi shkelur asnjë afat. Jemi mbledhur për atë vendim, për disa vendime të tjera gjykatës shtetuese dhe natyrisht diskutimi më të gjatë ja kemi dedikuar vendimit numër 1 të gjykatës shtetuese, ku jo të gjithë kolegët e opozitës do ta themi këto kanë marrë pjesë në zëmbledhje, sepse kishte dhe ju probleme tuaja mbazjes me grupimet, me mënyrën e ndarjes e tjera e tjera. Po sidoqoftë ne jemi mbledhur. Dhe gjëja për të cilën ne kemi rënë dakord, pavarësisht se si e interpretojmë sot, është që të trisnim një ekspert. Kërkesën e kemi bërë ne dhe ju keni rënë dakord me ekspertin. Për faktin sepse ju ekspertit i bët pyetje dhe duke i bërë pyetje ekspertit e legjitimuat opinionin e tij për të marrë në Këshillin e Listacionit. Dhe një nga gjërat që thot eksperti në opinionin e tij, unë do kisha dashur që ti bashkangjite në fakt edhe raportit të dy pjesëve të raportit të Këshillit e Listacionit opinioni ekspertit është kjo. Po, gjykata kushtetuese interpreton kushtetutën dhe vendimet e saj janë përfundimtare dhe detyruese. Por gjykata kushtetuese nuk mund të krijojë norma të reja kushtetuese, sepse normat i bëjmë ne, i vendos Kuvendi i Shqipërisë, nuk i vendos gjykata kushtetuese, dhe asnjë gjykatë tjetër në Republikën e Shqipërisë. Dhe gjithë diskutimi që po bëjmë sot është pikërisht, nëse është gati Kuvendi që t'i japi kompetencën e vet për të vendosur mbi bocionin e 1/10-s, po ti a japi 1/10-s apo të vendos vetë mbi 1/10-n, sepse deri tani një ndër subjektet që e vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese është 1/5 e deputetëve. Kjo thuhet kushtetutë në Republikën e Shqipërisë, kjo është mbajtur parasysh kur është votuar kushtetuta 98-a. Kjo afirmohet edhe në rregullore. Unë ju ftoj të lexoni nenin 87, nenin 87 rregullores tonë. Për çfarë mblidhet Këshilli i Legjislacionit? Kryetari i Kuvendit i përcjell Këshillit të Legjislacionit vendimet e gjykatës shtetuese për gërma D, rastet kur kërkesa në gjykatë kushtetuese është paraqitur nga jo më pak se 1/5 e deputetëve. Dhe në fakt tu ka ndodhur diçka e çuditshme në raport me gjithë traditën e vendimarrjes së gjykatës shtetuese, sepse gjykata kushtetuese nuk legjitimoi për të njëjtin objekt 1/5, po legjitimoi 1/10. Dhe kjo është të krijosh një normë të re. Në ndërkohë që kushtetuta në nenin 131 të vetin, në nenin 131 të lutem mos më ndryrë se unë nuk të ndryryra. Nuk të ndryryra në asnjë rast. Mund ta kesh bërë edhe ti këtë gjë, po unë nuk dua të më ndryrysh. Ka mundësi të mos ndryrysh? Po ka mundësi të mos ndryrysh? Po patjetër, edhe unë kam shkon shumë të çmuar teksa detyrohem të dëgjoj juve. Po ju dëgjoj, sepse për këtë punë jam zgjedhur që t'ju dëgjoj. Kështu që pretendoj të bësh ti të njëjtën gjë. Tani do vim dhe tek Rakip Suli dhe tek të tjerët me radhë. Por kjo është gjëja. Në kushtetut shumica e cila vendos, po nuk ke të drejtë se nuk mund ndërpreti dot. Shumica e cila ka të drejtë. Po, lutem shumica, të lutem. Për gjuhën parlamentare do ligji ditë të përdor sa atë e zotroj. Ti nëse nuk e zotron, është problemi yt, jo problemi im. Zotri. Atë kryetare më lejo që ta vijoj mendimin tim. 1/5 ne ta lëm ta dëgjojmë, të lutem, tash do të vendos kush të dot në parlament. Asnjë as kush. Atëherë, shumica kryetare nuk kupton që nuk të pëlqen argumenti,
nuk të pëlqen argumenti dhe e kuptoj pse reagon kështu, por nuk po flas për ty. Nuk po flas për ty, po flas për ata që janë të interesuar të kuptojnë. Atëherë, shumica që vetë kushtetuta ka njohur. A ka mundsi? Për të ripar kushtetutën është 1/5. Është 1/5 dhe jo rastisht. Kjo është ajo shumica solide që mund ta detyrojë kuvendin që të shkojë në gjykatën kushtetuese. Por 1/10 nuk e detyron automatikisht kuvendin që të shkojë në gjykatën kushtetuese. Jo, këtë nuk e mendoj unë thjesht kështu, edhe nëse e mendoj, kam të drejtë ta mendoj. Edhe nëse e mendoj, është e drejta ime ta mendoj, por unë po ju them atë që ka thënë eksperti e Zeza mbi të bardhë. Një ekspert që e njohim të gjitha palët. Dhe me që është rasti dhe me që nëse regulloria e thot, kryetare, un kras propozimit që bërdi kryetari grupit të Parti Socialiste Zotit Quçi. Për t'ja çuar raportin, ndoshta s'ka nevojë të shkruajmë fare një raport të ri, sepse i kemi shkruar gjëra, dhe un mbaj mend që ajo mbledhje fundit dhe shitë listacionit kështu është mbyllur, me një pyetje retorike nga ana e Zotit Bardhi. Po pse duhet të shkojmë këshillin rregullor, ç'a do diskutojmë te këshilli rregullores, sepse te këshilli rregullores jemi të njëjtët njerëz. Në fakt, shumica që jemi këtu kemi qenë në këshillin legjislacioni dhe i kemi bërë këto diskutime dhe gjithë këto debat juridik. Unë do juftoja kryetarit që duke respektuar prap nenin 87 të rregullores të kuvendit, nuk e kemi bërë në atë kohë si këshilli legjislacioni, është rasti ta bëjmë tani që të evitojmë edhe këto përplasjen kuvend gjykatë kushtetuese pa ditur se cila palë çfarë ka thënë njëra dhe tjetra. Ne e dinë çfarë ka thënë gjykata kushtetuese. Po gjykata kushtetuese e di se çfarë kemi thënë në raportet tona në Këshillin e Legjislacionit? Rregulloria na lejon që ne raportin t'ia çojmë gjykatës kushtetuese. Na e lejon këtë gjë. Po, e thot rregulloria në nenin 87 të saj. Kështu që dakord do t'ia paraqesim raportin kuvendit, sepse tek e fundit është kuvendi që vendos për mënyrën se si e kupton vendimin e gjykatës kushtetuese dhe thash është rasti që gjykata kushtetuese ka tentuar të shtojë një normë të re të re kushtetutës. Pra neni 73 i kushtetutës, i cili i jep kompetencë kuvendit për mocionin e kryetares dhe për mocionin e 1/10, gjykata kushtetuese ka tentuar ta bëjë si një gjë automatike dhe në këtë rast kuvendi shndrohet thjesht një post tjetër. Nuk e di pse për çfarë duhet të mblidhet kuvendi, për çfarë mblidhet shilli rregullores për kërkesa që kanë objekte të tilla, në qoftë nuk do të kishte vendimarrje. Nuk mblidhet thjesht për aspekte kaq të thjeshta formale, që dhe ato, po, dhe ne i kemi bërë shikimin tonë, dhe i kemi thënë mendimin tonë, se që keni thënë tuajnë. Halli se gjykata kushtetuese ka thënë, asa jo që thoni ju, dhe asa jo që themi ne nuk qëndronë. Pra praktikisht, ne gjykata kushtetuese na kalon pa vendimarrje, me vendimarrjen numër 1 të 2023-shit. Kështu që pikërisht sepse ne respektojmë përpara kushtetutën dhe lexojmë kushtetutën për qen transparent me të gjitha, gjën natyrisht do t'ia paraqesim kuvendit, do t'ia paraqesim edhe gjykatës kushtetuese raportin tonë. Nuk të po them. S'po them as më shumë dhe as më pak, nëse ju do keni durimin të dëgjoni deri më. Sotja Libeaj. Faleminderit zonja kryetare. Besoj që çështja është, nëse do jeni tjetër, po ja lë radhë, nuk pa asnjë lloj problemi. Po, mund t'ja japësh. Nuk e kam për të hyrë anë aty. Se foli okay. Për mua. Çështja është e thjeshtë, besoj. Më e thjeshtë se sa nga debatet e komplikuara juridike tentohet bëhet këtu. Spari do duhet bëjmë pak histori. Zonjë, në qoftë se ka një njerëz në këtë vend, në këtë sallë, hiq gazetarë dhe atat gardës, që ka përgjësit madhe, a i e njube. Në rolin e kryetares e kuvendit, njeriut, i cili, në aspektin administrativ, do duhet t'i jap udhë të gjithë veprimtarisë miratuese të këshillave apo dhe seancës. Është mbledhur kjo këshillë edhe në kohën kur flakadanët ngriheshin, sheqi imuniteti deputetit këtu. Nëse ishte ky justifikimi. Përveç mbledhjeve tjera online që mund bëheshin. Nga korriku e këndej, gishtin se keni vendosur fare për të lëvizur
një sër e sër kërkesa që i mbani ende në sirtarin tuaj. Kështu që kjo bie. Së dyti, nuk është çështja e Olta Gjaçkës. Mandati Olta Gjaçkës ka mbaruar. E një vit, do ta shtyni dhe pak, me shumë gjas, edhe vetë zonja nuk e do më mandatin. Ju kujtoj këtu, që ka qenë në seancë plenare, ka kërkuar ajo vetë, që çështja e saj të gjykohet nga gjykata kushtetuese. Mos e harroni këtë. Se në fakt është edhe në dinjitetin e deputetit, i cili pretendon të jetë i pafajshëm, që të shkoj dhe të pranoj verdiktin e një organi që presupozohet i pavarur jashtë konfliktit interesit. Pse nuk e respektoni juve këtë? Pse nuk e respektoni? Së treti, ky këshill apo e legjislacionit, apo seanca nesër pas nesër, atëherë kur tjetë, nëse ju vendosni ta çoni, nuk mund shqyrtoj themelin e ka shkelur se ka shkelur Olta Gjaçka. Po që deputeti majorancës, majoranca do të mbroj. Po që deputeti opozitës, i pakicës, me shumë gjas, pakica e mbron. Dhe me qenë sinqert. Së mund të marrësh atributet e gjykatës. Pra ndaj kushtetuta ka vendosur që institucioni i fundit dhe i vetmi i cili do të gjykoj nëse është apo jo në konflikt interesi, nëse meriton të mbaj apo jo, është gjykata kushtetuese. Kjo është e qartë në kushtetut. Çështja është diku tjetër. A do të marrë vendimin seanca plenare për ta dërguar në gjykatë kushtetuese? Kjo është çështja. Këtë keni ndaluar ju, zonjë. E ndaluat në seancë plenare, detyruat që çështja të shkojë në gjykatë kushtetuese, ta bënte një cikël 360 gradë, ndërkohë koha ikte, dhe deputeti janë atë muar vazhdon të jetë deputet. E sollët këtu shpikët dhe çështjen e Këshillit të Legjislacionit, i cili nuk ka sikurse si asnjë lloj dobishmërie për të parë vendime të tilla nominale, se ato normative po e po, po nominale jo, se s'ka thënë asgjë më shumë se sa që ka shkruar gjykata kushtetuese. S'mund dal Këshilli i Legjislacionit të marrë autoritet sqarues mbi gjykatën kushtetuese. E mbajtët me muaj, po vini tani. Dhe me sa kuptoj nga diskutimet tuaja, ju e doni ta çoni në seancë plenare, nuk dihet se kur, dhe nuk po shprehni për një gjë. Do të vendosni ju tek projekt vendimi për katës, sido që të jetë vendimarrja e shumicës, me që tashmë është bërë dhe shumicë e madhe, në thënë drejtën, për ta dërguar apo jo në gjykatë kushtetuese. Kjo është çështja. Ju gjithë mund vendosni, po more, nuk ka shkelur asgjë Olta Gjaçka. E rëndësishme është, do pranoni ju që çështja, dosja e gjitha të shkoj dhe të shofi sallën e gjykatës kushtetuese, pavarësisht se çfarë thoni ju palët në këtë mesë. Kjo është çështja zonja kryetare, dhe me që jeni zonja kryetare këtu dhe jeni zonja kryetare edhe atje, dhe sigurisht jeni drejt edhe për procesin dhe nështë i ritmin tuaj, këtë të shprejni tani. Ky këshill për këtë vlen, asgjë tjetër. Do të vendosni ju ke rekomandimi që çështja, si thate e intend, okay, mbas votimit, të jetë një vendim i kuvendit, i cili thotë, si pas rastit, miratojmë raportin, smiratojmë raportin, por pika 2 do duhet jetë absolutisht me këtë përmbajtje. Çështja i përcillet gjykatës kushtetuese. Nga kuvendi, kjo është çështja. Ndaj zonjë, ky është diskutimi vetëm, nuk ka sens të mbasim as kohë, ky është serioziteti i parlamentit, ju thash dhe njëherë, mandati Oltës me shumë gjas ka mbaruar politikisht, sa kohë që nuk hedh më vështrimin, Edi Rama ka mbar fund. Çështja është e krijojmë dot një tradit, një precedent sot që tjetë dhe për nesër? Kjo është çështja. Kjo propozimi im, kjo është zonjë, pa humbur kohë fare. Merë një dosen si që është, kalojnë i tejnëten, pikë të parë, po, pikë të parë,
Madje, ka mundësi pas një lloj diskutimi që të votohet, por me një kusht më. Aty të bihet dakord, votoni si doni, po aty të bihet dakord që çështja do t'i kaloj gjykatës kushtetuese dhe ajo do ta shqyrtoj në themel. Aty edhe deputetja do mbrohet, ka drejtën e saj për të mbrojtur. Por të shkoj pra atje në gjykatë kushtetuese, siç edhe ka shprehur dëshirën. Faleminderit zonjë. Kto kisha. Po, zonja Bushka. Duke qenë se qëndrimet janë qarta, atëherë në lidhje me propozimin tonë është të paraqitet raporti për seancën plenare të sëntes, ne jemi gati. Ndërkohë, për të sqaruar një çështje që e ngriti zonja Felaj dhe nuk mundi dot. Zonja, sepse u bë debat këtu. Raporti i Këshillit, sipas nenit 87 të rregullores, bëhet fjalë për raportin e Këshillit të legjislacionit, kur çmohet e nevojshme mund të dërgohet gjykatës kushtetuese Këshillit të Ministrave Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Bëhet fjalë për raportin e Këshillit të legjislacionit, i cili është bërë publik në korrik të 2023-shit, që në fakt do duhet të shkojë gjykatës kushtetuese për efekt të marrjes dieni në lidhje me atë çështje që ngrihet, që ngritet nga ekspertët gjatë shitjes legjislacionit sa i takon të drejtës së 1/5 të deputetëve. Po, është vërtet, ne sot sqarojmë 1/10 për mocionin e 1/10. Dhe kjo do të jetë objekti vendimarrjes së seancës plenare. Ama ju kujtoj koleg deputet që sa i takon kërkesës së 1/5 në gjykatë kushtetuese është bërë një shqyrtim në themel. Është marr gjykata kushtetuese me argumentat e themelit, me shqyrtimin e prova, kanë marr pjesë të gjithë palët e interesuar, përfshi edhe kolegen deputete. Ndaj ndoshta, me të drejtë thot zonja Felaj, se ndoshta nuk kanë dhe dieni gjykata kushtetuese çfarë është bërë në kuadër të zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese, raporti i Këshillit të Legjislacionit mund t'i dërgohet. Ndërsa sa i takon pjesës për cilën ne jemi mbledhur sot, patjetër ne nuk kemi asnjë kundërshtim që raporti të jetë gati për seancën plenare të ditës së njëjtë. Mos pse ta zgjasim, besoj. E para njërë, i shkon apo nuk i shkon gjykatës kushtetuese raporti Këshillit Legjislacionit, nuk është çështje e Këshillit mandateve. Se ju jeni, dakor, Termonela ishte drejtuese e Këshillit Legjislacionit. Nëse ne duhet t'ia dërgonim raportin e Këshillit Legjislacionit gjykatës kushtetuese, Këshilli i Legjislacionit e merrte atë si vendim dhe ja çonim gjykatës kushtetuese. Po se keni dalë nga dega në degë, ndërkohë të vetmen gjë për cilën jemi mbledhur nuk po arrim dot ta diskutojmë. Dollët e 1/5, dollët e raporti, dollët e gjykatat, ku dijon. Tani, dy janë çështjet. Kemi një vendim gjykatës kushtetuese, kemi për detyrë ta zbatojmë, na pëlqen apo s'na pëlqen. E duam apo nuk e duam konkluzionin që ka sjell gjykata kushtetuese, ai është vendimi gjykatës kushtetuese dhe sipas kushtetutës e kemi për detyrë ta zbatojmë. Ai vendim na thotë që kuvendi do duhet i dërgoj çështjen për shqyrtim në themel gjykatës kushtetuese. Prandaj zonja kryetare, Këshilli i rregullores, mandatit dhe imunitetit, siç u pa dhe këtu u mbloll kot se ne nuk diskutuam një gjë për thelbin e çështjes, pra u provua ajo që ne tham që ju thjesht doni ta sillni këtu për ta vënë ca ditë tjera, ka një detyrë t'i rekomandoj seancës plenare që të votoj dërgimin e mocionit të 1/10 të deputetëve për shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Kjo do duhet jetë vendimarrja konsensuale, besoj shumica do zgjerohet akoma dhe më shumë, se ku bëhet fjalë për zbatim të vendimeve të gjykatës kushtetuese, s'ka arsye pse të kemi, po themi, vota kundër. Gjithë bashkarisht, ti rekomandojmë të 10 si antarë të Këshillit mandateve, ti rekomandojmë seancës plenare të sëntes e lam dhe ne bijem dakord me propozimin e kolegës Bushka që po të jetë të entën për votim në seancën plenare, prandaj zonja kryetare ka konsensus majorancë opozit, lutem të kujdeseni ta përfshini në rendin e ditës që miratoni nesër, dhe ne ti rekomandojmë seancës plenare dhe deputetve që të vendosin dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese si e vetmja rrugë për zbatimin e vendimit të vetë gjykatës kushtetuese. Vetëm 10 sekundë. Kludem. Shka. Jo, patjetër që i themi. Ne
sot do bëm ne sot për herë të parë u bëm dëshmitar të asaj që kemi thënë në publik. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, nën kryetari i kuvendit dhe kryetari i komisionit të ligjeve në një vendimarrje që nuk ju pëlqen të gjykatës kushtetuese, po e sulmojnë haptazi. Gjithçka që ngrini si pretendim në publik, që sistemi i ri gjyqësor, që drejtësia e re është e paprekshme dhe mbështetet, sot me retorikën tuaj o dhe tokë. Kryetari i grupit parlamentar të partisë tuaj thotë që disa gjyqtarë, si më disa gjyqtarë, se ju jeni flisni me gjuhë, po bëjmë debat juristësh tonë. Gjykata kushtetuese në momentin që merr vendimarrje, me shumicë është gjykata kushtetuese, pavarësisht se ka mendim pakica. Ju, kur janë vendime që ju interesojnë, të zbatojnë vendimet e gjykatave. Kur janë vendime që i keni kundër që nga disa gjyqtarë që kanë folë aty. Përfaqësuesa tjetër thotë ju pas keni shtuar normë. Po pa tjetër mëse mendim pakicë ka, ne po themi gjykata. Gjykata kushtetuese është vendimarrja e shumicës së trupës gjyqësore dhe është e detyrueshme për gjithë ne. Dhe e keni qartësisht atë që lexuat ju, po doni, ja u ri përsëris, ju ka kap ju në shkeljet kushtetutës dhe na ka dhënë të drejtë ne në kërkesën që kemi bërë. Kështu që në këtë kontekst ju duhet kishit kërku falje që keni shkel kushtetutën për të nxjerrë dikë më të barabartë para ligjit se tjerët dhe ta çonit këtë më të shpejt. Çka kanë këtu diskutim që nga një këshilltar se këtë po e fusni në çdo komision. Ka ca ekspert që çengan dhe mbi deputetët dhe mbi kushtetutën dhe mbi vendimin e gjykatës kushtetuese. E tha mirë një koleg, çfarë jepeni me koncesione dhe parlamentin, edhe vendimarrjen ta marrin disa tjerë, pa përgjegjësi politike dhe pa diskutuar fare për asnjë gjë tjetër. Haptazi sot ju shfaqet sulm ndaj drejtësisë së re që e përkthyeni me të madhe ku do tjetër, edhe kjo në çdo sulm ndaj gjykatës kushtetuese, vetëm se nuk ju pëlqen vendimi dhe mirë bëni mos e kur i thoni këto tjera të bëni për të kompleksuar pjesën tjetër, ju jeni drejt e keni bërë dhe në të kaluarën. Mirë, unë them të ambyllim mbledhjen e këshillit, pa tjetër çështja do të çohet për votim në seancën plenare. Faleminderit. Tani, zonja kryetare, se nuk mund talleni kështu as me parlamentin, as me opozitën. Po ju nuk mund talleni kështu. Ne ju thamë ta dërgojmë në seancë plenare. Këmbgulët që do të mblidhet këshilli i rregullores dhe mandateve. Kush është konkluzioni i mbledhjes sotshme? Po. Po, mund ta dim me pak fjalë kush është konkluzioni i mbledhjes së këshillit të mandateve sot. Çfarë do t'i propozojmë ne seancës plenare? Do t'i propozojmë raportin që do mparaqisni brenda ditës së mërkurë. Kush? Cili pra? Cili është qëndrimi juaj? Çfarë do të bëj seanca plenare? Apo s'keni marrë akoma telefonatën nga Edi Rama? Jo, çfarë do bëni me mandatin? Po si mund cilleni kështu? Jo. Po si mund cilleni kështu? Po çfarë mblodhëm? Po çfarë mblodhëm sot pra? Që dashni pra? Dhe njërë, ja ta dëgjoj. Jo më jo, dëgjoj. Unë e thash që kur bëra hyrjen, basi bëra argumentin tim, basi ju shpjegova në herën e parë, kur fola ju thash, në basi në 1970 të kushtetutës, të të dërgohet raport i seancës plenare për të vendosur në lidhje me dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Ky është qëndrimi jon, kaq. Do t'i propozojmë seancës plenare të vendosë në lidhje me dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese, nisur nga gjithë analiza e argumentave që ne bëmë këtu. Pra, të dashur qytetare, kuptoni, besoj, i duhen edhe 48 orë sa të kuptojnë e kalëshuar apo jo Edi Rama Olta Gjashkën. Mbledhja mbyllet, faleminderit për kontribut. Merë 48 orë vendimin e gjykatës kushtetuese.